Ekipi lokal për mbrojtje dhe shpëtim i komunës së Ulqinit mbajti takimin e katërt me radhë nga fillimi i përhapjes së pandemisë COVID-19. Ekipi lokal për mbrojtje dhe shpëtim i komunës së Ulqinit është vazhdimisht në përcjellje të situatës dhe lajmërimeve nga organet kompetente, ndërmerr masa të parapara me ligjin për mbrojtjen dhe shpëtim të malit të zi me qëllim të rritjes së gatishmërisë dhe parandalimit të përhapjes së rrezikut dhe pasojave që mund të rrjedhin nga ai. Kryetari Loron Rekiç, njëkohësisht edhe udhëheqës i ekipit, deklaroi për televizionin Teuta se tashmë në komunën e Ulqinit ka 16 raste të regjistruara, të cilat janë të infektuar me COVID-19, por që ditëve të fundit u paraqiten edhe 4 raste të reja. Kishmë edhe 4 të cilët e kemi marrë fizikisht, të cilët kanë qenë pranueshëm gjithanëtarët e trupit koordinues për mbrojtjen dhe sigurinë komunës Ulqinit, dhe përveç në grup në mënd të Vajberit komunikojmë mirë, po sot kam pas një dëshirë që gjithë të kemë prezente dhe gjithë të japin një kontribut në aspektin e mbajtjes së pastërtisë, mbajtjes së rregullit, ai njerojnë kështo masat mbrojtëse, urnat e trupit koordinues nacional, a i nërojnë masat të cilat e kënë marrë ne si për shtetë lokal, kështu që natë nërë të infektuam, si thatë edhe ju, ka kalu një kohë, një periull, bajegi, 8-9 ditë në duket që nuk ka pas asë një rast në Ulqin. Mirë, po gjdo lëshim i gjdo prekje, gjdo e këtyne masave, dhe më thonë, del nga një prekur nga koronavirus. Transmisioni lokal, sepse e dim që njerës ka nevojë të shkojnë në Tivar, njerës të marrin vërtetimet me shku në Tivar, njerës të dojnë me shqit në Tivar, njerës të dojnë me shku në Podgoricë, edhe kështu me radhë, mirë, po nuk është e mirë aja për atë arsye se mundet me ardhë dërë të një farë transmisionit lokal, i cili rezulton një të prekun në komunën e Ulqinit. A i njani i prek tjertë, edhe kështu vjen dërë të rasti maj madhë, numri maj madhë i të smurve nga koronavirusi në komunën e Ulqinit. Në Rekiç tha se duhet të respektohen masat në përpikshmëri. Çdo mos respektimi masave mbrojtëse dhe lëvizëse mund të na kushtojnë shumë, sepse virusi është duke u përhapur me shpejtësi të madhe. Përgjithsinë krejt malin e zi, por dhe në Ulqin nderohen këto masa. Mirë, po ndodhë që një 0.01% nuk e nderon, atëherë krejt bjen në humerkja që e nderojnë të tjerë. Dhe më thonë, masat duhet mi nderu i 100%. Edhe ato masat të cilët i ka marrë komuna Ulqinit, për shembull, që mos më shku në Adbun, pastaj mos më shku në Valdenas, mos më shëtit ka pylli pishave, mos më shëtit në Ron, atër masat e qytetit nacional, trupit koordinues nacional, por gjitha këta masa kur i sublimon njëriu, janë për rujtjen e shëndetit të qytetarëve të malit zi që e qështë qytetarëve të Ulqinit. Kështu që edhe ato të cilit shesin objektet tregtis, po u kam thanë, nëse aja nuk guxon me shku dikush me ble pa maskë dhe pa dorezë. Po nuk është e jona na me pa a ka maskë e doreza kur hynë në objektin traktar. Po nëse nëlla si rastin, duhet me dënu atë që e man objektin traktar, edhe që ti gjithë ato blejërsit që shkojnë me blejë të kejnë maskat edhe dorezë. Në Rekiç shprehet se përfaqësuesit e ekipit lokal për mbrojtje dhe shpëtim i komunës së Ulqinit janë duke bërë sakrificë të madhe që të mbajnë situatën nën kontrol,
Andaj, ai apeloj të qytetarët tanë të kenë durim dhe të respektojnë masat e sjellura për të kaluar sa më parë dhe sa më lehtë këtë situatë. Jam i kënaqur me punën e tyre, edhe të policisë shtetit, policisë komunale, ndërmarrjes komunale, pastaj isha ekipit të zjerfiksave, gjithsesi për siguri, gjitha ata janë faktor të cilët e majnë ulqinin nën kontrol, e majnë ulqinin që ti përmbajnë masave të cilët i kalan edhe komuna edhe shtabi nacional. Dhe më thanë, gjitha këto ndikojnë sepse bombës me qenë ta, kishtë me qenë voj halli për komunën e Ulqinit dhe për mandësi. Theksuat që keni pasë dhe dy aksione për të themi largimin e lypsarve nga rruga, duke ju dharën edhe ndihma. Po, atë si e dini dhe ju që e kam caktu ati regionin, komunën e Ulqinit ka nda në përmes të kryqit e kushtit e malit të zi, ka nda shumë paketa, në më thonë vlera paketave dhe 4.000 euro, dhe më thonë gjitha të në familjes dhe cilat nuk kajnë dhe nuk kajnë mundësi të cilat janë në librat gjithësisht në spisak të këtyre në regjistit të kësaj qendrës sociale dhe gjithashtu edhe popullatës Rome dhe Egjiptiane edhe aty në ju kena lanë, u kanë lanë edhe disa prej donatorëve të cilët kanë lanë, kem donator shumë kështu që gjitha ato i falenderojnë që na kanë lanë edhe që gjitha gjash konë në përmes të kryqit i kush, gjithësisht në përmes ku nënkretarja komunës është kryesore për atë. Masat duhet të respektohen 100%, si masat të cilat i ka marrë komuna Ulqinit, ashtu edhe ata që vinë nga trupi koordinues për mbrojtje dhe shpëtim, shtonaj.